Oi, gru! Gru, măi! Hai, me det, hai! Qushe kanë këta det, mori? Po qushe kanë këta det të gra? Kur donë më nisë me shku diku, kishë pëbohëm gati, a kur gjo nuk bojnë? Kur gjo nuk bojnë? Oi, gru! O, erdha, o njerë, erdha! Po të nërmo, bre! Se te ju bona goti po qa i ke dhonë zërë. Apo tu të kështi po ti këtë tramvajja? Që tramvaj, thët? Po delë mërë pa ti sa rrugën kemi mi bo? Dole ati njeri. Po edhe une 100 punë se sëm pe i la që ashtu veç hajtë me dollë. Hajde, hajde. Ka shkoj avnija me pas kalëzu që shkum na. Se shpia po jetë vetë. Po avni! Po hoja. Hajde djallë jam, hajde. Ka ja këni mësui kështu, bre? Abni, që bre djali jam? Qëri qëto gjo e me si le keq që t'ju shqim, nuk o ko keq nga u kanë rallu dhe do dru e me shku dhe në mal. Qëri, që ta qanë, mës nga i le keq. Se jesin pa qullë, pa sena, pa këshuri. Abni, djali jam, nga ke menën me shku pak të mistë, Del dhe i në fushë që tu në moj shmi këshyrë me se kanë thy gjoja huj, naj garda, naj taraba, naj sana, regulloj. A me t'kallëzu drejt, jëm ka prejtoj bukur fështë. Gajeve që ka thotë. A që një avë ditë kryt ma ka hongër kur po shkojnë a kur, ta shtoj ka përpritoj. Ane, bobani, hejtë problem sështë, kejtë punë këmi kryje. Ju vitë shkojnë jo knashë, no. Se edhe une kërë se lopa shkuaj, pas po kërë është mi këshyri shtë punë të shpijës. Ma lopë që rejani një, isha shkuaj edhe une, në herë me në unën. Po mërë kësmet, kësmet për i zotë, javni, këshyri me s'pëna vjen në i musafirë, është i lemre në bëni mua betë, se e kam fjollë, thonë, dullas kishlon kërkon shpi. Po, po, hitë më staninë, se kejve punë në kujmenet gati. Hajde, ditën e mirë, E ty mërmes? O birë se t'ladhëm. Posh zotin mësi harra që të pulla lëshut. Se i hanej ka që beta ne i dhejlë për na. Hajde, djoj. Po i non, hitë mësë për marak, veç u dha morë. Selon për një dojve. O ali që më selon. E bab gjyshit, shumë. Shka atje, shka atje, shka atje. A unë gjumë përshujem për e pak se i nga lodhë. Po më shmive? A jebe unë me që ati babu, i gjumë. U kudani të dikon veç të unë gjumë. A shkojmë që ati se të kështë venë e mirë edhe këthejmë e pak pej dilët i drobëne? Se bele e valha kështu edhe ku për jebë si shtërhejep për në rrëk hia e pej dilët në ashtë arëzit për pak. Po veç të unë gjumë dikon, sa me përshu e kudani. A, qka të ko venë e mirë qëtu? E, po shajbe, këpëse, vallohë e ke gjithë një vend të mirë. Ju bjesim një thonë më në hapo, se më në një gjaj më rëndë. A në bre më në letë se ti pa fëllë diqka, nuk e lenë. Se vallohë, po kam qef mjë vetë, dyve diqka. Hajde bre valdet, folë se sa e fleti gjithë e shkretën diqka. Vallohë, bëtë si ako veç mu ka bo më pikë, a mjë vetë, pëse një me nuk po martë u është. E bre valdet, edhe ti ke vetë. E dita që ti pa e shkretu diqka nuk e lenë. Ani, ani. Po vje që di pe i te, e pse po keshëse? E pse s'po marrë të ushti? Lebre valet edhe ti qka e ka vlet. Po ti e di që bashkojnë atë alyhi u që i ken mep. Ka di zoti pasu një kem bëll, male, toke, gjonë, tonat i kem. Po s'po du njerë me marrë. S'po du, si ka më rrënët njerë dhe s'po du me marrë. Ane, hajde, ti i pas kja rrënët. Po ti besa me, pse si tu marrë tu? Që që avej? Ku marrë tu e gjolli rjo valet? Po të e din që unë ala 35 vjetë i kam. Po është një Allah, 35 vjetë, po të këtë vetja i rria. Normal. Nuk i faja. 35 vjetë sa me. I thëhet njërë të plak, jë i rrimo. U shkuaj. Që shofle.
Ai, lebre valdet Allahile, mos na lodhë me çfarë fa pyetesh. Po njëherë asnjët nuk e ka më martu. Se kur po shoh çka po ikin do burra pe grove, vallohen gërdi po vjen. Po ka gjë vetë ti burra ja moni. Mos atot. Nuk çako. Çek çek. Ja vallohe. Çe më ka jetë? Qështë e ka lënë grubën për mas? Qështë poshë, zëtën, qyshecën, burë, grubë, lartë një unë qëtëri, si kënë la me konë bele. Hajzë. E, mërë valdet, edhe këta jëmë burë e grubë, po t'ja përshë e esën, mi motë 30 pashë në me veti. Venë që me isë do përdore me to. He, Allah i likëshëre. Qështë e atë skaj, këtë grubë për... Ka me harru kë, grumë, sa shpet e cka paratina, haj me detaj. Po që ta, s'pas një faj edhe ju. Valdet, për që ta që na vete ma heret, se si na martu e dejtash, për që ta si na martu. Që kur për shumë do burra që shto, për na gërditet, po a di qka, a që me jesëm e vartujem se bëmetëm. Hajde që. Hajde. U, një mazat. E, mërë sami. Që shumë njëkin këtë shloga ashtë. A, ty pa të, së banë heqë. Po që ka po të vyën se? A, vyën e se? U dhjem të bo. E, sa me qështu e kovë allohë e ke punë. Ue, mashallah. Ue, që ka bo, që ka ko, mashallah? Që gjitha, mashallah, mashallah. Hëllaj, se kjo është e tënve, valdet. YouTube e tënve. Unë e gjithë. A jena të tretë? Valdet, këne honë si të mirën, si të keshën, e dojmë bashkë. O ty i bëmë. E dojmë porët bashkë pasë s'pedi me kënë është. Valohi, pedione, se unë e gjithë. Valdet, te e gjithë, te e gjithë, po kjo është e të treve. Se na të tretë jemi bashkë. Qysh mërë të tretë? O, e gjithë unë, e jemi ashtë. Nuk është e jutja. Ane, bojmë kështë. Qysh pe banë? Pedojmë porët. Në tre vena e kuletin për t'halojmë ty. Ishtin përët. O Sami, veç menja me bu më mshku si kur mja ullonë më dukët. Po unë e mërë e gjitha, qa po këceni? Lebe Sami, li. Merre edhe i sholla nuk dolin. I sholla? A mi hajde i dolin. Faldet gabim me ki, nuk ka qashtu. Në gabim. Uo, të më tjeta dolar? Të më tjeta mirë, amik. Si, e mirë. Po, po, që shjeti? Që, gjallë. Po, ka ja kishë zhukë shdo marëm zhe? He, më zvetë më mirë eqë. O, vla. Po, a je mirë? Mirë, që shjeti? Që nëmë si je. Hajli koftë. Më mirë më zvetë eqë dulë që më ka gjithë mosët. I shola kënë se gjonë kështo. Vla, folë ma shpejt poshë një zëtë. Se më tra nëve, që ka bova ki? Po, marëm zhe. Po që e mu në shprim kështu, a kini vrakana, ju ka vrakusha. Jo, ja, dhonër, ja. As një unë, as tjetra. I më konë sëtë i më pazor e konë shqit një lupë. Edhe torë për shpije i roshu dhe shkurt. Edhe më ka hupë diku koleta, kur nuk e diku me porë e me krejtë. Edhe tybë në kam ku shkojnë shpesën të ranën, baba. Aji, mik, bre. Hajtë brezës të këtë gjokë kjo punë, po në kom pare me veti bëllë sa të dushë. Edhe ta kry këtë punë. Ani thot kanë pare me veti. O vlo, hecë më sonale hi qëtina. Këqër gjoj e kuletën se ty be në post asë një pare në gjepke. Po qëfar pare kiti? Po ku pi din ti? Ku pi din mëri ti sa pare, a kanë pare unë me veti, asë kanë? Po si ki që aqë pare sa i kanë hupë këtina? Miko, juve ju rritë nera, dhonër. Une du me shku edhe me lypë tejtë anë gjoj kuletën dikun. E ju... Hesni se keni halo shumë gullë me bote i shkani të shpija. Se unë e po këthejna edhe pe lypit ikon, se ty i bën këtëzaj, me orë në shpe. E kam edhe i fjallë, me ta thonë. Falë, dhonër. Qërë, e din të atë bryllin e madhë të mali aty.
Po, e di mirë se që sa di kumro ka e mordhë. Eh, ka erda unë që anej me gru, ishin ku një tre vetë aty. Edhe ka kalova unë aty, bile u kula një 2-3 herë, e kur i pashti bëjshin të shka vëzhë, a mur menja si nuk jonë bashmallë për qabe. E 28 veti, vedja me se kanë gjithë kuna, dishka. He, babshaj, bradonur, se drejt që aty përshkaj me herë i qëtashti, e më spigjojnë që aty edhe pe veti. Po ju, shkani kada kada të shpija, se bo banuna në shpijan. Po shkojnë, vëlloj, se bukur edhe i co për rrugë kemë marrë me. Po, vëlloj. Hajde, hajde ditë mirë njëre. Ditën e mirë. O, zëtë shpis! O, zëtë shpis! Kush është? O, bi! Jam një lëtar i lart. E ku mes shumë larg. Jam mund të keni ma pru të bët. O, po, po, prit vëq pak se që me një herë vi. Hajtë bëfshaj e brebi. Oj, nan. U ardhë njëri huqë atë të dyrt, e tha, apo ma jep një dëbëk se e më thori lartë. Po, mu, nan, ja jepëm vesh, vetë njëherë babën plak, që po tëtë se mi adhëm pa e vetë ato në të rënën. Ua, baba plak. Po, që kemë. Që t'je u arë një njëri huj, e pësët apë ma jep një dëbëk se e më thori lartë. A një breqika e me qyshjo, se se va pash me mujt me dhonë bëk fukarave, ku me dit pe i kujt ka o tua unë t'u shko? E, po fshaj me bizot e bereset të thosht, po buka e borë të ka, edhe bëllë dur të borë dhe pas ka anona ju të që ka qitë. O e qikë. Falë. A bëmë me shkëve të nënën tona, po në morë me hongër që aty mrena se për nërës që tu. O, baba plak, qaj njëri që ardhë, tha kush e pas ka gatu këtë bukë, i pas ka durë të bordha si buka. Edhe tha, a bën me ardhë me hongër bukë me nonën tone, mrena se për nardhë. Qure, qure, po kush i shajbë mërë? O, lojnë të njëtë. Nima që të cakitë, që ta shja ka të gjithë që i finë, në. O, baba plak, hajde, hajde se i një mrena, është të e përqof nonën. A mujte? A je mirë. Pa, pa mujte. Pa mujte të mirë. Pa ta jam i lasën të gosë, ma, qike. Hajde mirë, kajt? Kajt mirë. Shqe? Jo, hajde kajt mirë. Pa, pa mujte. Edha pa të mboha i gore me këtë qikën, pa. Më rështë ta bukë se zhvese që më le pa dorëti. Kur si le këto të lashe me këqësie si je? O, Allah, i brezim, unë e që shtu ve, të po hajgore. O, në Allah. U e qika dojës? A se një ushe dojë da? Hajde, i mrena se... Të ke rritë, mërë të ke bu për ma pesë, më qika dojës. Petë posë doja. A do në mësafira jo, a? Po, po, hajde. Hajde, hajde mirë se jeve. Pasha zotin, kur për u plake me një parmen, po qysh këtu,
veç hajgare të mund, e ke tranu qike. Pa qysh me gjene mashe sa kisëm dy pushke ki mene, po se mashe pushke në tonë në mro. Sa më dhara lashta, ku me dit po i kite, hajde bëjnë. A mi marrë që të drujna? Mere një dy sopa. Bëjnë. Hajde kohë mirë të të jo. Mirë se erë. Pasajim! O, Gjemu! O, hajde Vac Avdolla, hajde mirë se arsh. Mirë se u gjeta. Pa ajni mira që shenja. Mirë, jo ajni mira, mu i dollë ta u lata. Pa i dullën bre ka dollë, po kjo Allah juve, po ka qef mu ka dalu, ka pak. Ku është hola? Hajde bëjrëm se ti vetë pas ka orë dhe edhe daja mi lazim është aty. Ani që qëtash edhe pak po vi. Shkëndirëbi. Ke dhonë tre avdëllohë. Ish njësë mardë me halën, të kishë harru dykon të po këtej nga pëkshyri ku është. Aj, betë të taj. Po që kje e gjonë, kur hecin me kilometra larkë njëri tjetërit, si me konë traumë bële. Vëllojnë, nonën e rejem, veç e kisha hek që ta detë. Qa ka ajo pun, këta në shpjas një punë nuk e bojmë pa full me njëri tjetërin, e rrugës kishe pojicëm larkë a larkë. O, i bi, edhe në sot e kësha hik, se bozë la natë i flisht është. Po, qka me boj, e u mejt, kipar. Po, te, më se bo, laf me kërkan këpra pune, se me bo me një dojemi lazim, hur në ban. Valoj në kongë në qëtë. Valoj, non, si t'hi ku me kalzu, po t'kalzoj. Nej, qënë i bi, gjygimet. Kjo që ka jeme të dera që thire. Ke, Baca Avdulla, kish harru diqka e tha vish për këthejna për marrë e vija për të zvonuna. Shkune që tobol dhe që ka jeme se rëmzija së shtu e s'po kokush me bëjzmet. Më shërë të mi. Pëshesi, së këka konë dita jemë. Jo thë gjane, rrini me mu, keni na folkë. Po ja, valo, veqë në pasma. Së kam që e bëjë. Valtet që shtu nuk kam jelë.
E pse o sa mi sa mirë, a gjeta unë? Nuk je shok i mirë. Jem shok, s'jem shok. Të mi atja, s'kam qaj u bëj. Ane vërdet, ane. Ane, ane dhe. E më shok të mi. Jo thash, që kjo dit veç për mu, kërkom. Po vesh, nuk je shok i mirë, vërdet. Ane vërdet, ane. Qërbe, pse s'jem shok i mirë? O, ju nga tjeta? Po, tu nga tjeta. Tu nga tjeta, ty. Tu nga tjeta. Një më doshta më ju vetë, bërët i shka? Hajde falj. Ama kur të vetë i duhe më nkallzuhet drejt. Ama se keni gjithë Nikolet me dëpore. Vale. Hajde më zbërë zë valdet, thash. Një më po më nkallzani, a keni gjithë ajo. Se nuk kam komu ju prinsë të ka përshpëret një në mes vete. Po, po e ka gjithë. Valdet e ka gjithë. Më falë që po thu ku leta është e jemja, ku më të besonë ty, në nuk i kena vjedhë, e gjetëm, po, po në më të besu, hajtë sa pare në konta. Unë e në ku leta i këmë pasë 600 bunka, edhe me po ku leta në një. Folë valet, pak ma herë ti njëhe porët, kalëzë a jënë konë qash asë një konë, edhe mi kalëzë njërit, a jënë tina. Allo jo bacë, unë me rajtë nuk e kom arak. Që ka shporen të ishin konë. Me rëkulitën. Ju rritë nera, dhje ma e falinderit shumë. Ditën e mire, bofshe. Ditën e mire. Ditën e mire. E, mërë valet. Kër e gjitha ma herët kulitën, the e gjitha një kulitë. E tash kër edhe i zoti kulitës, the na. Po, e pe që ka do bëthon njërës halalë. Shështë që erdi zoti edhe murë porët e veta. Po një diçka e morëm versot na. E po më qëfar shokë është valdeti. E, mërë valdeti, që si shokë si kur te, sa du shko. Të ka me nëzipaj marë. A i se që këne ma shkurt, se im lodhë. E, cë. Hajt. Tërë, që a bëti këto? Paj pasha zotin unë gja një truh me pushu se s'më isha me hec. E ajto hec, po e sheh që ta është që si jam mastina. Ti qka bone? E gjeta ku ljetën? He zot shqyqyr, se beli val hakom qata umi shumë, kur ka lëzove qatë ka bova ki. Aj po jesëm ka dalje zatetëm duke ndikon? Po e zatetëm i dikon. Kupre floqi. E... Yeah. Qa aty e ku, kesh pason dulla, qa aty e gjitha. Apo. Këqëraj, që tashtë e më ka po të qësia më këthi. Po ku je bre gru, që valohi bashkëhur në ditë sotit bëm ki. Po pse njërit bëna unë e hur? Po ti 1 kilometër largë me je. Thira pasha një zëtë. Thash nalë vish një trohë të unë gjëna qëtu se kanë të më këpotën si e zatetën vlaunë. Po ti sumë një të qka me të bo, unë e unë gja. Po që është i qërë vlau erdhë, edhe e erdhën bashkë. Po dhonar, ata këna vonë vëtërën me jetës me to, a me lonë qëtu vëllës dhe përmallë. Ne brërëm zëjani, bënë hajkohën e sa të dukshë. A me jetës unë e dorë për dorë me grua. Po... U këtheve bukur shpejt, a gjeta atë kulit. Po, donër, bashkë që ta tre që thërë të i poshat që nuk dhe e këshim pas gjithë. Edhe kër shkuve aty një dy kalzun me njëherë, a një unë i këgja bo një ujnë, a zdekim e kalzun. Pasha zotën e dita, ma murë me një pak se nuk ishin kohën bashkë për saftë partë, kalzova. Po, a jetë zimë rëmze shkojmë, se isha Allah që e qike jotja s'ka kalzu. Kesh dhejt e dyrë dhe u borët, e kur këqyri sërë gruja. E u këtheva, po e valoj kesh nusa të dëni, po më tha, jes të kohalla me ty, e që u këtheva vrat. Hajde bre, isha Allah s'ka kalzim. Hajde, hajde, e që u ka dalë. Edhe kjo ditë, u ka konë për mësë më harruve. Allah edhe se ta murë menja, se keshi që i ka pak, tu të navdullohi e ka harru grundikun. Qas bërë vakis, farburi, jamonaj, vetet, Bova kishë ashtu nuk nëndet heqë me këshyrë
Ai ka gënu në mrapa se ko? Ai një satë për pora shko? O, Gjemajlu, po të musafiroj? O, hajte mirë se e dhe gëmër. Mirë se u gjeta. A mujtë si e kujtë? Po, të ullëm ka dole. O, hajte Abdullah. Mi lëzim. Mirë se të ka pruzurti. Mirë se të gjeta. A jesh në si e kujtë? A në razolla, po që shia si e. Ujnë, ujnë. Mik, mirë se ke ardhë. A je bedo në si e. A je mo, që shia. E, mirë pas ka bo, që pas ka cilohet dhe mi lazimi, këtu. Për pas që më ka marrë mali dhe mi pasi, se këm pa bukur ka erë, këj po dine dhe me qenë lave, me bo mua betë. E, bre Abdullah, bash më bo qefi që i erdhë ati. Se vallohi, e ashtu nuk pëshimi, ba e gjithë si rollë, edhe jena plokë, jena lulla, përshë mërë erë pleshnia. Po ti mërë remzi, anë peke për pazar, anë Prishtinë që u anëve ka shumë. Jo, Bob, jo. Unë në Prishtinë kesh pazar, jo në pej. Po njeri kur shkon pazar e dene, kur këtheja se din korë, sa vanuat. Mëzë gjemë, mire ka remzia. Se pazar mu, gjithë kush denë pazar, besa sa të jetët njeri me kone, bërë nëj lafe, dhe lepin nëj kafe, po më rëndësi është për që ta që jo dalë, mi kryjtë të tyre në më këthy shnash në shpi. Jo, hajtë moshe dhe ju që i një ardhë, se vallohi, po kam nevoj me bon lafë me dikone me një një fjallë treqe që tu vetë një mitë. Sen, s'po dija, s'po një. Po që ka ki me një, jo, ba që zi. Ka i herë ma mirë me s'menimi më shrelë veshtë krejtë, psa po një mira. E, mërë burra. Njëri, sa të rënon e dhe mësën, se kjo dija, Abdullah, të avan në kohë. E laj që thot, jo me gjithë dishëm, a i ka bënë, se nuk mund me dit njëri të anë. Kur në të pëndryshoj në gjimë, po është mirë edhe këta të rritë, me në guë se këta bajagi me kuhën jam. Po lebu mi lazim po është zotën. Po qka din ata të rritë ma shumë se na? He, bre Abdullah. Po e valohet din edhe farë të rritë. Se të shinkon këta të rritë e me bo gjithë këtullë, që shë ke boti e jarë këtu. E ka haru gruën gjysë tullës. E këta e këzirmoj gruën për dërë e tybën të kështë një nënu dhe e me ta gjithë halki. Po kush ju kanë zë juve se? Po e vallohi, Abdullah, ti vetë kanë zëve se jërëve të dyrët pa gruve. Edhe je kështu jë të një me gjithë gruën atje e qështë guzuve marë me lonë vetëm, pa ti që mojnë një spot s'ko, Abdullah, zizë. Ani, ani, qatë dush, thuj. Po e vëllohi mërë mi lazim, mire po të ti që the, por e duhet me ilon që të aditet e vjetra, se në parë bon vaki që shtu që shpëthojnë për dullën, e në pachin po që e kalon gru në asë larkë, e këtu ecë për pora, ne sa në konë kanë me qitë. E që pëthoni ju me bo? Unë të ashtë zanatin s'mu e në rajë mu. E në mujë që ju në rënë. Mi lazim, kam zonat ti diçka se ti delë në për popull, Shë e një një gjithka. Pa e vallohi, bërëm zë, masit kom lunër për qifi, edhe për t'kallëzaj. Kesh prun të rizohi. O që shishë për rizohi, se më t'i se kom po. Pa e vallohi, lu dhe ploke, ko që kesh njës pak edhe mu fshi. Rizohi bëgjanoki i gjimës. Edhe e prënë ndorë kënë atë, e këshën qitë një kredonë të marume me modë si në ryshe ty bënë kohë që shbohët. Edhe një bukë kalamojt aty që kush dënë me përshesh. Po le bre mi lazim se në ashti në tërpinë bre. E t'ja nisi une, e t'ja ho kredonën me lukë këkërëm kukër ish habitaj t'u bo lafë, që t'ke me durë që aty e t'a marrë dë bukë kalamojt e t'ja përsheshja t'u bërpora.
vinge, vinge, ja hungra krelonën, goti krejt, krelona e mirë, hajmë me detaj, e t'ja nisi aj, kujtë e keqo krelonë, e hongë ke bukë t'kalamajt. E hongë një kashurë, zbun i zonë, edhe dytën, kur hangër tretën, pesat gruzve, t'lepe si se pas ke marru këtë krelonë, kërqysh. E të kena bohaj gore, të kena kishë që aty me ta. Vëllaj, mërë me lazim, gjithë problemi e konë. Po ma si pështu vësat pa të vro, mire kije. Pse shka të ka bohë, mërë me bëzazim? I shku e shbo të vdile shdollë të dyrë të i thëjke qikës, apo ma bëni do bukë, se jëm një uthtorë e jëm untuve. Po ngo ma keqë. Kur ja qënë bukën, thë të apon me himrena e me hongër me qatë gruën që i ka gatu, se pëllë mire pas ka gatu, se për nakë. Qërë, qërë. Allah, e të komohë e gjëmë, e komohë një sakitë, se së më ngatë me marë pushken, po me sakitë komohë, po ku i hini për dyrë ko, u përqafu me motër të vetë. Që si problemi u konë gjithë monë kë. Bësa gjim, s'pas këtë pas fajt. Bile ta kështë e marë pushke në mi vërë. E me vërë krejtë. Po, po, po. O, Allahe, nuk ka këtë vëromit se dy pushke vjerë në shpe, kështë morë sa kizëm, kështë e përmjek në pëjsa pak, për këtë punë. E burra, ka vitë e mullini, e kanë ta një mullini që atje funkatuni, i shkonë, një farë Hasani, një kojshitynë të blu atë. A ja si ja, thash, Allah Razulla, je si je. Ka përshko, thash përshkoj të gjema e kom mik. Thash pot një, s'pas na po kur. Thash, që 40 djetë që më konë, pe jemeni përvi. Vështak bil, e kalzoj më hollës atje, hajdi krejtë sonë të gjema. Se ka orë një mikë ja banë gjithë pe jemini, e në të vinë krejtë sonë të të gjimë ato. Ere më zi, mosrinë në kafirë, ka zojë grove në të gatuin, se këtë mahollë kanë morë sonë të kena bo, me bo laftë dinë, sa bahë kena më knoshtë të kishë. Hajdi kur, qurërë më zi, vishërën e shumë, misa helgën e zë përmë në Allah. Walloh, e gjimë dhe pakëm që me i po këta, kushërit e tu se më kanë eru gjithë dhe më kanë bo më habete. Qërët e jo është bukur zërë më ardhë, se ju ka pak më ca keqa, po? Paj, dhe nërë gjithë i kimi më të vëlloj, po... Po, marë, po... Marë në si dhënona, se... Milazimin e kom për qefe, u gëzova, kur njeva për to, po... Qëtash, edhe për jam për jemeni, i ka ngu që edhe më halën, edhe katunën. Me më gu murë, më zitë e lem shërë dhe jenë këj. Po, jo. Vëllohaj. Dire në qile këna posë në qëtë vonë, hisë nuk është problem. Oj, vëllohi, tash jetë për një farë historie kjo për menët, se ty be nuk o kjo dhe farë për me bohaj gore pakin në kishe. Basi në gjithë me mushtujnë a farë. Me që me ju thash rime dhe sonte, po ju ma se s'porrini, po ju gjithë na, ma se qëni largë, hajde një apete, kjek mi zahmet që tu, qka me bon? Po për pasi gjemë kismet, këna me gjithra një marrë apete. Jena knoqë që dy në tu, zëti bërë që doshtë. E dullën ka pak, e këna ngu që nga shagorë me ta, po kë nuk besoj që në dulla, ja? Jo, bre me lazem, po qëfar t'il nëmi, po kem bo mua abet dhe imi knoqë. Po që jemi në kem rëndu pak, në bo halalë, zotit dosh, bërëqet. Bërëqet po që je halalë kuftë. Dulla, po je që mëna se grotë, matë majnë mua abet e kanë që tash, t'u njësë aty. Ashtë e qëdeqme marë puna grave, bashku t'dalin të dira vorit i kanë dirë të të mëlo. Po i kjo. A jetë e po, neve jëmë të nakëqyrë,
Beli valhat kena me t'u banu edhe pak veç për i nati t'yne. Po ty be bol mire ki, se bash heq hesop s'po na bojnë, presën se mirë janë. Po qëfar hesop e jem lanë mal, a i mështë të zatët shë me remzin me të shanë gjysë t'udhës. Haj me dhe të. E mo. Këtë në qëtu. Jo, nga që po dalë. Gjemajt, zotit do është bereqet. Hade valla Gjemajt. Uda morë kruft. Hade me ditë. Marë pas, ditë me mirë. Zotit bereqet u. E më nëjë bëha Allah. Milazim u da morë. E më nëjë bëha Allah. Se po imë shojtë të tru. Hade valla. Hajde rrë. Hade ditë në mirë. Hade valla u da morë. Marë pas. Hade ditë në mirë. E më nëjë Allah. Jo, jo. Hajde të selam. Muse harro mo. Hade ditë në mirë. E dak në delni. Për të mira. Ditë në mirë. Shkoj më natë, mëse të lakë më.